Telepatia është e vërtet. Telepatia funksionon. Kur ti arrin t'i lexosh mendjen dikujt. Por jo të gjithë dinë sekretin e telepatisë, që nuk ka të bëjë me mendjen telepatia, ka të bëjë me zemrën. Shumë njerëz duan të arrin të kuptojnë dikë tjetër, të kuptojnë çfarë mendon, si funksionon ajo mendja e vet, të arrin t'ia lexojnë mendjen, por nuk e mbajnë hapur mjaftueshëm zemrën sa të arrin të depërtojnë aty. Telepatia funksionon me zemër, sepse në fund të fundit ti duhet ta ndihesh atë gjën që ndjen ai person. E di si funksionon rrjedha e energjisë në trupin ton. E nis çdo gjë nga një mendim, ai mendim zbret shkarkohet në trup në formën e energjisë dhe pasqyrohet në një emocion të caktuar. Dhe ai emocion i caktuar përkthehet në një frekuencë të caktuar. Ti e merr atë frekuencë dhe e përkthen në energji në trupin tënd dhe e kthen në mendim në mendjen tënde. Shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Ndjen me zemër ndjenjat e tjetrit dhe i përkthen në formën e një mendimi, jep kuptim atij emocioni. Por ne nuk e mbajmë zemrën hapur mjaftueshëm. Ne nxitojmë, të logjikojmë, të analizojmë, por telepatia nuk funksionon me logjik, funksionon me ndjenja, me zemër. Kështu që mbaje zemrën hapur për të kuptuar veten mbi të gjitha, mendimet e tua, emocionet e tua, por dhe njerëzit e tjerë aty jashtë. Shumë dashuri për të gjithë.